S'kam çka bëj moj. So, shumë e bukur, po nuk e di unë çudite që s'e di. Këngën Afrim Muçiqi. Fatushi. Fatushi, Fatushi, që është vetë këtë që shkëtë. Ah, nuk po. Është për qefin tim. E do për qefin tat. Që do për Fatushin? Po ta. Tuman kuqe. Ose shkon në saj, ose ose briketa. Ose briketa. Ose briketa. Kush ka goca botën ka. Jo, jo, kush ka gota, po gota ka s'ke dhënë prova ti me me na. Jo e don ajo kom. Jo gota, jo gota. Sa? Jo gota, jo gota. Jo, jo, nuk po. Po të se po pse. I'm leaving you guys. Keni E i prap ti. Po ça ça prap po unë, ja, e gjeta ku do rri unë. Nuk kam nevojë fare të rri te banaku me ju. Ja, pra, era parë. Kjo është gjë më e mrekullueshme që era parë. Kjo shtëpi e mrekullueshme jemi të gjithë bashkë këtu. Sillu kanalin aty. Ke pa njerë kaq shumë njerëz këtu? Unë e marr. Po jo. Po tani. Është pyr. Po apo jo. Llogarin çfarë pin. Ti ke ke dan. Kërkoj llogarin. Aman mo Gerti, aman mo Gerti, shyqyr që dëgjova tu i fol Mirinës, aman, aman, aman. Shkruaj. Shkruaj na. Ke laps, po, shkruaj na dhe kthej ande. Shyqyr se deri dje duke inekzistente. Grupime, grupime. Atëherë, kur ti e the fjalën, Juela ime, unë thash, po, qa tha, e kupton? Sepse normal që këta mezi presin. Po sa mirë e bëjnë. Por unë e di që mes neje kemi një shoqëri. O lal. Tani nga ana ime Stenaldo është një respekt edhe shoqëri. Se është e rëndësishme të jemi qartë. Oh, but we are. Unë të dhe me të them ty me kohën, se di, do të shofim, ama nuk e bëj, sepse do t'isha, do të thoja diçka që nuk dua s'ta bëj. E kupton, nuk dua s'të futem në atë rol. Është super normale, se dhe unë nuk pres asnjë gjë tjetër nga ti. Realisht nuk e pres, dhe as nuk Po. jam duke e kërku. Mu nuk më interesojnë fare batuta që ata bëjnë, ata përkundrazi le të flasin. Fare, ne nuk duhet na interesoj fare që thonë ata. Është super, Por, është super do të jetë shumë e qartë raporti me ne të dy. No, Pra, në qoftë se unë vazhdoj dhe rri afër Stenaldo si shoqe, kjo do të thotë që Stenaldo do të afeksionohet sa më shumë, apo Juela duhet t'i vi një limit edhe të thoje, kupto? Jo, Lal, po ja po ta them unë që Atë dua të di unë nga ti. Unë nga ty nuk Se pres nga as- unë jam e qartë, besoj. That's very good. Unë nga ty nuk pres asnjë lloj gjëje fare. Do më thonë, unë aty brëna kam thënë një shprehje që njerëzit pas ka duk shumë e bukur. Kam dasht, do kisha Do kisha dasht, ta me kisha dasht. Po, do kisha dasht, të kisha dasht. Është qef me ndje diçka për ty, po sigurisht që edhe unë nuk e ndjej. A kupton? Kështu që ti rri e qetë nga ajo anë. Pra ne të them që ajo biseda e atjeshme ishte më e natyrshmja në botë. Nuk ishte një bisedë që u bë me pse unë s'mund të kontrolloj çfarë klipesh publikohen nga qëndrimi im në dhomë trofimit. E kupton? Kështu që kur unë them.